Mosemërimi Besnikhasit në kryet të pankinës së kombëtares shqiptare të futbollit, duket se ka hapur një problem tjetër në ambientin kuqezi. Në këtë mënyrë tifozët kuqezin që janë edhe grupimi më i madh dhe më i rëndësishëm i mbështetësve të kombëtares shqiptare, kanë bërë të ditur nëpërmjet një njoftimi për mediat se do të bojkotojnë ndeshjet e kombëtares së parë deri në një vendim të dytë. E gjithë kjo është një formë protesti ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit dhe presidentit të saj Armand Duka, institucion që sipas tifozëve kuqezin është gati të bëjë mashtrimin e radhës në lidhje me objektivat e kombëtares në sfidat eliminatore. Tani më që telenovela e stisur dhe e gënjeshtër për trajnerin shqiptar përfundoi, vlen të theksojmë kronologjinë e ngjarjeve në lidhje me përzgjedhjen e trajnerit dhe përfundimet e eliminatorave. Përpara mbi një muaji, theksuan për opinionin publik një numër faktesh të cilat u vërtetuan edhe një herë nga përfundimi i përradhës për zgjedhjen e Besnik Hasit si trajner. Hasi si profesionist i vërtet, si ish lojtari kombëtares, kërkoi kontratë 4 vjeçare dhe staf perëndimor. Pikërisht çfarë kërkohet në mënyrë që të përgatitesh një grup lojtarësh për të synuar kualifikimin, dhe jo gënjeshtrën e radhës që përfundon me vendin e parafundit në grup. Ky kusht tepër profesional i kërkuar nga ana e tij nuk u miratua. Me këtë qartë pra u vërtetua qëndrimi ynë se faji nuk është i trajnerit apo i kombëtares. Por më tepër, refuzimi që u bë kërkesave të Hasit ka ndikuar në opinion dhe ka forcuar përshtypjen mjerane se gjoja Shqipëria nuk bëhet me shqiptar. Shqipëria dhe kombëtaria në fakt do të bëhet edhe për inata atij që zgjedh trajnerët. Kështu shkruhej në komunikatën e tifozëve kuqezin, të cilët vetëm një muaj më parë në një tjetër komunikat kishin deklaruar se problemi i Shqipërisë nuk ishte ish trajneri Kuzhe për dështimet në eliminatore, por politika dhe strategjitë që ndjek Federata Shqiptare e Futbollit në lidhje me zhvillimin e këtij sporti.